Të nderuar qytetar, prej një viti tashmë po bëjmë publike lidhjet nepotike dhe korruptive të Bashkisë Tiranë. Prej një viti vijojmë depozitojmë kallëzime penale për aferat korruptive të pronarit faktik të incineratorit të Tiranës Erjon Veliaj. Organizata kriminale e Bashkisë Tiranë, siç u faktua dhe me kallëzimin ton për kompaninë 5D Konstruksion, ka vjedhur 10 milion euro deri më sot. Por kjo strukturë, përveç vjedhjes së parave publike, nuk ka kursyer as dhunën mbi shtresën më të varfër të Tiranës, shitësit ambulant. Pasi u vendos në krye të Bashkisë Tiranë, drejtuesi i organizatës kriminale 5D Erjon Veliaj, emroi në krye të policisë bashkiake policinë antidrogës, shtetasin Ermal Kaplanaj. Drejtues i cili sot po hetohet nga SPAK për favorizimin e biznesit shumë fitimprurës të dherave për llogari të shefit të tij në incineratorin e Tiranës. Aksioni i parë që ndërmori ky drejtor ishte terrori mbi gjyshet, mbi gjyshrit dhe nëna të cilët rrinin me orë të tëra në shi e diell për të shitur zarzavate që të siguronin mbijetesën. Ju ftoj të ndjekim pamjet në ekran. Po të arritë një të shushtajtë, një të leze, ti i gjuhë, ju e i gjuhëtët. Pikë më shia, s'kanë këtë të të. A jemi e? A jemi qikë të ëmbël, se t'i vide i nga, mërë një qikë të ëmbël, hajtë më mirë do bëjtë. Jemi qikë të ëmbël, jesë. Mërë një qikë, mërë një qikë, mërë një qikë, mërë një qikë, mërë prapa të më së vitë. Këto pamje flasin vetë më shumë se çdo fjalë. Dhuna dhe terrori mbi shtresën më të varfër të Tiranës u justifikua me nevojën për të patur tregje me cilësi e siguri ushqimore, por pas investigimit tonë rezulton se ai terror e kishte në fakt një qëllim. Përfitimin financiar të Ermal Kaplanajt dhe miku të ti të ngusht, Ferdinand Mara, një tjetër drejtues i lartë në policinë e shtetit. Si fillim, Ermal Kaplanaj u kujdes të punësonte vëllain e Ferdinand Marës si pjesë e bandës së dhunës në policinë bashkiake. Në vitin 2016, regjistruan si biznesmen babajnë e Ferdinandit Bajram Marën, i cili u jepte me qira hapsirat atyre që donin të shisnin fruta perime në tregje tashmë të miratuara nga Bashkia Tiranë brenda lagjeve të Tiranës. Në vitin 2019, bashkëshortja e Ferdinandit, edhe pse me profesion mësuese shkolle në Tiranë, vendosi që të bëhet biznesmene me të njëjtin objekt veprimtarie si vjerri i saj, tregti fruta perime. Biznes i cili si pas të dhënave të qëndrës kombëtare të biznesit, ka qarkulluar jo pak, por më shumë se 600.000 euro në vit. Sigurisht që Ermali nuk mundet të mjaftohej me kaq. Në vitin 2020 themelohet kompania Freshmart me objekt tregti në tregjet e fruta perimeve. Ortak në këtë biznes është rastësisht babai Ferdinand Marës dhe vjerri i Ermal Kaplanajt. Si që pam në dosjen 5D që vjeri buk pjekës bëhet milioner, në këta aferë skandaloze shojmë se si vjeri i Ermal Kaplanajt nga profesioni i nderuar i adjustatorit me pag 300 euro në një subjekt privat, gjen kohën dhe kapacitetet për të bërë biznesmen. Kjo kompani si pas të dhënave të QKB-s ushtron biznesin në disa adresa dhe më e fundit, është ajo e një magazine të ngritur me lejen e ndërtimit, që vetë Erjon Veliaj ka firmosur për drejtorin e ti, Ermal Kaplanaj, në vitin 2019. Sigurisht, ne këto të dhëna do t'i përcjellim zyrtarisht në SPAK, të cilët mbetet të shohim nëse do të vijojnë të jenë buroj për kreun e organizatës kriminale 5D Erjon Veliaj, apo do të kryejnë
detyrën e tyre në zbatim të ligjit, si që presin tashmë të gjithë qytetarët shqiptarë. Të nderuar qytetarë, opozita dhe partia demokratike është e vendosur që misionin e saj ta çojë deri në fund. Unë personalisht jam i vendosur të mbaj premtimin të dhënë ndaj qytetarëve të Tiranës për të bërë transparencë të plot për abuzimet e panumërta që kjo organizatë kriminale ka bërë në gati një dekadë që ka drejtuar bashkinë më të madhe në vend. Ftoj sërish qytetarët e Tiranës të bashkohen në protestën e ditës së nesërme, e premte ora 11 për para bashkisë Tiranë, dhe së bashku të kërkojmë largimin e Erjon Veliajt dhe organizatës së tij të hajdutëve 5D nga zyrat e bashkisë Tiranë. O sot, o kur. Ju faleminderit.